A është dobësia e njeriut që ai të krijojë varfëri për gjëra të ndryshme, varësisht se për çka ndërton varfëri, edhe ashtu gjykohet. Nga se njeriu në të vërtetë ka nevojë të krijojë varfëri për Allahun e lartësuar. Të jetë i varur vazhdimisht dhe ta ndijej këtë ndaj Allahut të lartësuar. Mirë po, njeriu nganjëherë e huq këtë dhe krijon varfëri të ndryshme, duke qenë i rrethuar me familje të gjerë, me shoqëri të gjerë gjithashtu, ose me pasuri të shumë, ose përderisa gëzon shëndet, mund që të mos ndijë nevojën për dikant tjetër ose për varfërinë. Mirë po, patjetër se njeriu kalon në faza, kalon në kohë ku e kupton se edhe shëndeti i tij, edhe fiziku i tij nuk mund ta shoqërojë në të gjitha fazat apo gjatë gjithë kohës. Ashtu edhe familja e tij, po edhe pasuria, vjen një moment kur nuk mund ta shoqërojë, ashtu edhe shoqëria, fama dhe të tjera. Kush e shoqëron njeriu vazhdimisht? Kush është ai që nuk ndahet asnjëherë prej njeriut? Ai është mëshira dhe përkujdesja e Allahut të lartësuar. Dhe mu për këtë njeriu ka nevojë të krijojë varfëri për Allahun e lartësuar, sepse Allahu thot: "Wa khuliqal insanu da'ifa", njeriu është krijesë e dobët. Në pjesë e krijimit të tij është edhe dobësira, që do të thotë se ka me pas nevojë për dikën. E përderisa të gjitha këto që u përmendën, qoftë pasuria, familja, fëmijët, shoqëria, fama, shëndeti, të gjitha këto janë të kufizuara dhe të gjitha këto janë të krijuara për Allahun të lartësuar dhe të gjitha këto kanë nevojë për dikën, atëherë të lidhemi ne me atë për cilin ka nevojë gjithçka dhe çdo gjë, dhe ai që nuk ka nevojë për askën, ai është Allahu i lartësuar.